Rikthehet në televizionin sot shtat, ritransmetimi e emisionit për fëmijë Skuadër Jashtëzakonshme. Ndiqni përsëri të 12 puntatat me protagonistë voglushët e dy skuadrave pjesëmarrëse, asaj të ujit dhe të zjarrit. Emocion, adrenalin, mençuri fëmijësh përballë të ftuarve të këtij programi. Ndiqni sërish Skuadër Jashtëzakonshme në sot shtat nga hëna në të premte ora 16:30 për 3 javë me radhë duke nisur prej 8 majit. Sponsor zyrtar I skuadrës të jashtëzakonshme janë Hemlis, Letitude dhe Qendra Emerald.